e diela po vazhdon të jetë tensionuar në Kosovë. Një pjestar i policisë së Kosovës është vrarë dhe një tjetër u plagos pas një sulmi në fshatin Banjsk të Zveçanit. Ngjarja tragjike është përcjellur me reagime të shumta nga zyrtare e figura politike nga vendi dhe ndërkombëtar. Për këtë rast kanë reaguar në mënyra të ndryshme edhe emra të njohur të estradës dhe showbizit shqiptar. Don Gjoni, Morena Taraku, Ledri Vula, Tajna, Stresi, Dhurata Dora, Ermal Fejzulau, Kida, Mozik, Blero, Golde IG janë vetëm disa prej të famshmëve që kanë reaguar në rrjetet sociale për vrasjen e policit.